fillimisht falënderit shumë për intervistën. Unë jam Baki Hoti, jam kryetari i Shoqatës Turizmit Alternativ të Kosovës. Është hera e katërt që vim në këtë panajër. Është një panajër jashtëzakonisht shumë i madh dhe Kosova ka një interesim që të jetë pjesë e këtij panajëri. Siç e patë edhe ju, në stendin e Kosovës kemi disa agjenci tur operatore të cilat ofrojnë paketa turistike për Kosovën dhe njëkohësisht promovojnë vlerat kulturore dhe trashëgiminë kulturore dhe natyrën dhe ambientin e Kosovës, duke pasur parasysh që Kosova dita ditës pengrit nivelin e turizmit dhe tregu turk, qytetarët nga Turqia por edhe nga vendet e tjera kanë një interes që ta vizitojnë Kosovën, kështu që kjo është edhe arsyeja pse jemi këtu. Kemi një numër, nëse e llogaritim brenda vitit, kemi një numër të konsiderueshëm, jashtëzakonisht të madh të vizitorëve nga Turqia, të cilët e vizitojnë Kosovën, duke pasur parasysh edhe afërsitë të cilat i kanë edhe parapistnore. Kështu që kjo është edhe motoja pse ne vim këtu për çdo vit, me qëllim që t'ju ofrojmë një shërbim, një ofertë, një si çka të vizitojnë sa më të mirë të gjithë të interesuarve të cilë dëshirojnë të vizitojnë Kosovën. Cila është pika e parë që duhet të vizitojë Kosovë? Faktikisht varet prej interesimit të grupeve se për çfarë lloj turizmi dëshirojnë të vizitojnë. Por kryesisht tek pjesa e kulturës dhe traditës, atëherë quhet pjesa e Prizrenit, ku ka një gamë jashtëzakonisht të mirë të kulturave dhe traditave, dhe sidomos grupe turke e frekuentojnë jashtëzakonisht shumë. Pastaj tek pjesa e Prishtinës, e kryeqytetit, kemi edhe monumente të ndryshme të cilat janë me interes për të vizituar. Dalëm tek pjesa e shpellave, ku kemi shpellën e Gadimës, një shpellë jashtëzakonisht të njohur, e cila ka pasuri jashtëzakonisht shumë të mëdha dhe vizitohet jashtëzakonisht shumë. Pastaj kemi tyrben e Sultan Muratit, e cila është në afërsi 5 km prej kryeqytetit, ku ka një histori jashtëzakonisht lashtë dhe ka një numër jashtëzakonisht shumë të madh të interesuarve, sidomos nga Turqia, të cilët vinë dhe vizitojnë atë pjesë. Pastaj tek pjesa për vizita hiking, për lëvizje malore, atëherë kemi pjesën e Pejës, pjesën e Rrugovës dhe Bogës, ku shquhet për atraksionit të ndryshme, të cilat edhe në sezonin e verës, por edhe në sezonin dimror, atëherë janë të frekuentueshme për shkak të aktiviteteve të cilat zhvillohen në atë pjesë. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi, faleminderit për juve.